Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Partitë politike vazhdojnë me përgatitjet e tyre për zgjedhjet e 11 dhjetorit. Edhe në kampusin politik shqiptar, respektivisht në blokun opozitar jashtë parlamentar, vërehet një lëvizje e theksuar e përgatitjeve për zgjedhjet e 11 dhjetorit. Një prej aktiviteteve më të theksuara, do të thoja, kone fundit ishin koalicionimet parazgjedhore, por pas iniciativave dhe tentativave të shumta për bashkimin për një front të bashkuar opozitar, sot kemi një realitet tjetër. Pra kemi një koalicionim të zyrtarizuar në nëmbrellën si Alianca për Shqiptarët, e kryesuar nga LRPDSH, Uniteti dhe RDK-ja e Vesel Mehmetit. Por në skenën politike gjithashtu kemi dhe një blok tjetër opozitar jashtë parlamentar, pra një koalicion akoma i pazyrtarizuar mes lëvizjes politike Besa dhe RDK-s, apo krahu tjetër të RDK-s së Vesel Fadil Zendelit. Por ne sonte do të flasim për koalicionin tashmë të zyrtarizuar apo të kurorëzuar mes LRPDSH-s, mes Unitetit dhe RDK-s të Fadil të Vesel Mehmetit. A ka hapësir apo jo për zgjerimin e këti koalicioni? Cili është synimi kryesor, është marrja e pushtetit apo ndryshimet reale? Me çfarë platforme, struktuimi dhe me çfarë agjende do të del në zgjedhjet e 11 dhjetorit Alianca për Shqiptarët? Sonte në argument flasin kreu i lëvizjes për reforma Partia Demokratike Shqiptare, zoti Ziadin Sela. Mirëmbrëma, zoti Sela, mirë se keni ardhur në argument. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Përballë dy analistëve, pra zotin Albert Musliu, mirëmbrëma zoti Musliu, mirë se keni ardhur. Dhe Sefer Tahirin, mirëmbrëma Tahirin, mirë se keni ardhur në argument. Të nderuar shikues, në këtë debat të sontëm kanë qenë të ftuar gjithashtu edhe nga lëvizja Besa, pra për të përballur me Aleancën për Shqiptarët, respektivisht me kryetarin e lëvizjes për reforma Partia Demokratike Shqiptare, për të diskutuar dhe për të sqaruar dilemat se ku qëndroi arsyeja apo shkaku për mos bashkimin e opozitës, por për fat të keq nga lëvizja Besa nuk ju përgjigjen pozitivisht ftesës tonë për të marrë pjesë në këtë debat. Atëre, zoti Sela, a mund të llogaritet si e mbyllur përfundimisht tema e bashkimit opozitar? Apo ka akoma hapësir për të biseduar në këtë drejtim? Temën e bashkëpunimit opozitar unë e shoh si një çështje në kontinuitet dhe vazhdimsi deri ditën e zgjedhjeve, në momentin që do të mbarojnë zgjedhjet dhe atëherë shpresojmë që mos quhemi më as opozitë jashtë parlamentare, por as opozitë, po quhemi pozit, të fitojmë zgjedhjet. Dhe pse e them të, unë llogaris që opozitari i vërtet dhe i realt është qytetari i zakonshëm shqiptar, por edhe qytetarët tjerë, të cilët nuk janë pjesë të ekzekutivit, pas pa marrë parasysh cilën subjekt politik kanë votuar në zgjedhjet e fundit të 2014-s. Qoftë kjo edhe, qoftë se kanë votuar partinë politike e cila sot ka pushtetin, po them BDI ose subjektet tjera politike. Dhe prandaj them që kjo temë nuk është e mbyllur, por edhe në raport me partitë politike opozitare, jashtë parlamentare, edhe në raport me këta, u mendoj që kjo temë, sa na përket ne, nuk ka qenë kurrë e mbyllur, ne kemi qenë shumë të hapur dhe konstruktiv në lidhje me këtë temë, janë deklaratat e mia të vazhdueshme, do të thënë, prej kur doli në skenë lëvizja Besa, por edhe subjekte tjera politike, dhe shumë e vështirë kur je i gatshëm për ta bërë bashkëpunimin dhe je deklarativ, do të thënë, çdo herë me deklarata je përgjigjesh po, jo vetëm me deklarata, por edhe kur ka pas iniciativa konkrete, ne jemi përgjigjur dhe mendoj që kjo temë tani duhet trajtuar si subjekt, cili subjekt politik ka ngel jashtë këtij bashkëpunimi opozitar. Dhe vetëm subjekt politik që ka ngel jashtë këtij bashkëpunimi është lëvizja Besa. Deri kur mund të llogaritë dera e hapur për të bashkëpunuar, për të bërë një front i përbashkët opozitar për të marrë pjesë. Ka afate ligjore për këtë çështje dhe mendoj që duket se dorëzimi i listave për deputet që nuk kupton edhe formimin e aleancave dhe koalicioneve parazgjedhore është në 11 nëntor. Apo. Dhe si por nga ana tjetër, është fajtori kryesor që nuk kemi realisht të bashkim të opozitës në plot kuptimin e fjalës, ashtu siç ishin të paktën iniciativat e fundit. Po tani këtë do ta lejmë dorë qytetarëve
që ato të vendosin se kush është fajtori kryesor. Unë nuk jam duke për të vënduar faje, as për krijuar miqësi brenda blokut politik opozitar jashtë parlamentar, as për krijuar miqësi brenda subjekteve politike shqiptare, po përkundrazi, çdo herë ne si subjekt politik kemi qenë, ne duam marrim legitimitet në mënyrë që të bashkojmë politikbërjen shqiptare në një blok të përbashkët politik i cili realisht do të përballet me blokun politik Maqedonas, pa marrë parasysh është kjo LSDM apo VMRO-DPM. Zoti Sela, para se t'ju jap fjalën analistëve, edhe një pyetje kam, çfarë ndikoi në mosbashkimin e opozitës? Pra, janë në pyetje dallimet në platformën apo thjesht sueta inatet e liderëve të partive politike? Është shumë spjeguese bërja e koalicionit me Unitet. I subjekt politik i cili rrjedh si pasojë pakënaqësive të krijuara brenda për brenda BDI-s, ku dhe mungesës së demokracisë brendshme atij, nuk e di atë do duhet ta sqarojmë vetë. Dhe vetë fakti që ne e bëm një koalicion dhe një bashkëpunim edhe me Unitetin do thotë që ne nuk kemi kufi, nuk i vendojmë vetes kufi për të paragjykuar tjerët, ose edhe për të treguar me ndjemvej nda tjerë. Në qofë se nga ana jonë, flasë për mua personalisht si lideri Lëvizjes për Reforma për DSH, por edhe për aktivin politik të cilin e përfaqësoj, nuk ka pas asnjë seder, asnjë inat personal, por ka pas vetëm një qëllim dhe një strategji. Dhe vazhdojmë që këtë koalicion të bëjmë bazuar nga një strategji politike. E them edhe njerë, kjo strategji ka të bëjmë e marrën e legitimitetit tash, në mënyrë që ti detyrojmë nesër edhe ato të cilët luajnë kundërshtar të mëdhej politik deri në armiqësi dhe në rrahje, që kanë detyruar në i farforme e keqa e gjithë sa loje politike, do më thëmë, bi 15 vjetë po themi, ka qenë që kanë kryuar armiqësi edhe poshtë në elektoratin e tyre. Ne duam të japim fund kësaj, ne duam marrim legitimitetin, strategjia është në përmjet bashkëpunimit opozitar, edhe subjekteve politike, por edhe të opozitarit të vërtet që thash është qytetari shqiptari zakonshëm, në mënyrë që pas zgjedhjeve në emër të këtij legitimiteti, ti detyrojmë të gjithë subjektet politike shqiptare që do të kenë deputet në parlament, që të ulen në një tryezë të përbashkët. Them pas zgjedhjeve, sepse tani nuk e kemi këtë drejtë, ne jemi të gatshëm të respektojmë rregullat demokratike dhe lojën e demokracisë. Në ndërkohë, në qoftë se ne do të jemi ato që do të kemi legitimitetin, po e them prej tani, do të ketë përkrahjen tonë publike, 100 ditë e parë të qeverisës, çdo subjekt politik shqiptar që do të marrë legitimitetin, por do duhet të jetë serioz me premtimet që ajo jep shqiptarëve. Ndryshe shqiptarët do dinë që ti ngrenë shatorat para parlamentit derisa ti nxjerrin prej qeverisë. Nuk do të lejojmë tani e tutre që të luhet dhe të mashtrohet votuesi shqiptar, siç është mashtruar 25 vite vazhdimisht. Zgjua shipe zyrtare, gjua shipe zyrtare dhe kjo nuk është bërë kur. Atëherë, zoti Musliu, formimi i koalicioneve parazgjedhore pas një krize kaq të thellë politike, a është domosdoshmëri apo një strategji veprimi? Po, ajo është domosdoshmëri politike. Ne kemi një krizë politike pak më theksuar, kemi një pakënaqësi pak më theksuar, kemi pas probleme në mënyrën e zhvillimit subjekteve tonë politike. Për të njëjtën PDS, që Lëvizje për Reforma PDS, kemi Unitetin siç e theksoi edhe zoti Sela, që është një pjesë BDI-s që është e pakënaqur me mënyrën e funksionimit brenda partiak, jo domethënë me ideologji tre partiake. Edhe në politikë është normale, mos harojmë, subjekti më i madh politik, subjekti i parë politik shqiptar, për shkak mos gatishmërisë të reformave edhe përshtatjes në skenën politike është edhe nuk ekziston. Edhe kjo është pjesë normale e jetës politike, paraqitet hapsir, paraqitet nevojt, paraqitet edhe aspiranta politikë cilët tentojnë atë pjesë të mbulojnë, gjithsesi të marrin edhe prej atit cili ka mendu se ato i ka për vete dhe nuk e shofën da si shqetsuse. Në përdojmë, skena politike është vibrante. Nuk do me thonë se tash ka 6 parti, në basë zgjedhjeve do të ketë 6 ose 8. Zgjedhje të nësita e asaj, pra ndëj pajtojmë atë, se zdo të ketë shumë fjallë të mëdhaja, se ato fjallë të mëdhaja pas të basë zgjedhjeve i rralë herë të ne onë hupë. Dalimi prej zgjedhjeve të kalume është se këtë herë qytetarët do të ndigjen ma shumë. Do të jenë ma të vëmendshëm edhe premtime cilët nuk do të justifikohen, nëse nuk do të sqarohen se si do të bëhen, mendoj se edhe nuk do të pinojnë.
se unë tash mund t'ju them juve se mas gjedhjeve, gjithve du t'i blej ka një banes, ka një vetur, bile edhe nga një lugarim bank, po duhet të mpitni se si do t'a bëjat. Edhe ne do t'insistojmë, besoj edhe si opinion, edhe si qytetar, që të kërkojmë edhe sqarime për gjitha të premtime cile do në jepen nga subjektet politike, edhe mendoj se është ma korekte. Edhe konkurenca e bën vetën, sa ma shumë konkurencë ka, ajo kërkon ma përpikshmëri, ma seriozitet qasim punë. Unë mendoj se edhe shtypja që ne ka bë elektorati, edhe opinioni, gjatë këtyre muajve, ose gjatë këtyre një vit e gjysë si ka fillu kjo krizë politike, veç gjeneron ndryshime edhe në vokabularin e subjekte politike, këtë dhe ta them edhe ma vonë, po shof disa tema që veç ma paraqiten edhe nga subjektet politike dhe fluktuojnë aty, ashtu që besoj se edhe tjenë edhe pjesë e debatit politik. Vjen keq që nuk e kemi sonte përfaqësues në debatet, do të jetë shumë më interesant që ne mund t'i parashtrojmë pyetjet në atë mënyrë që kjo dileme e cila shtrihet që afër një vit është bëhë kjo që lëvizë koalicionin përgjithshëm, po gjithsesi është për të përshëndetë çdo bashkim i opozitës se ai siguron edhe kualitet. Nëse kemi opozitë sa më të bashkuar, sa më të ngjeshur. Jo, nëse është opozita sa më e bashkuar, ajo rreziku për opozitën është më i madh, edhe përgjegjësia është më e madhe. Ai do të ndikojë edhe në seriozitetin e listave, seriozitetin e premtimeve, edhe në seriozitetin e mënyrës së veprimit, se konkurenca e bën vetë. Tajri, çfarë mendoni ju? Un kam qenë një ndër ata që kanë mbështetur idenë e bashkëpunimit opozitar midis të gjitha subjekteve. Pavarësisht që mund të ekzistojnë dallime programore aty këtu midis LRPDSH-s, Lëvizjes Besa, kam konsideruar se është koha tani që jo për ta fituar BDI, jo për ta fituar partinë politike në pushtet, por të krijohet një front opozitar me qëllim që në të ardhmen qoftë opozita nëse i fiton zgjedhjet, qoftë edhe qytetari edhe mund vendos, do ta shohim në 11 vjetor nëse BDI-ja vazhdon me legitimitetin e saj, të ketë dy subjekte të mëdha të cilat në një farë mënyre do të kemi përgjegjës dhe do të kemi kërkues të përgjegjësisë. E mira e gjithë kësaj, pavarësisht që nuk është bërë koalicioni, mua edhe nga aspekti komunikologjik, do më thënë, është shumë e paqartë, shumë ndoshta edhe deprimuese, edhe për votuesin, jo vetëm për neve, për analistët, për mediat, mos ulja në një studio televizive. Ja po të themi që për çështje parimore, për çështje programore, për çështje të ndryshme, edhe për seder në fundit. Pavarësisht që ka mund të ketë, zoti Sela do të thotë që nuk ka qenë ai ose partia e tij e cila ka insistuar, po ka pasur një garë se kush do të jetë në si thua kreu i kësaj opozite. Domethënë midis Lëvizjes Besa dhe Lëvizjes për reforma në Partinë Demokratike Shqiptare. Ajo që është e mirë në këto zgjedhje është që për herë të parë qytetari shqiptar, domethënë shqiptari i Republikës së Maqedonisë ka ofertë. Nuk vlen më arsyetimet edhe të qytetarëve të cilët nuk dilnin në zgjedhje se ne nuk kemi për këtë votojmë, sepse kemi dy subjekte të cilat janë të ngjashme, kanë qenë pushtet, pavarësisht se ne nuk mund të bëjmë ekuivalentimin midis BDI-s që ka qenë 14 vite në pushtet dhe PDSH-s së cila ka qenë 2 vite, megjithatë është provuar politika e tyre edhe në qeverisje. Kësaj radhe, pra konsideroj se është pozitive që me gjitha të ka ofertë politike një partije e cila është në pushtet, e një partije e cila është në opozit që është PDSH-ja, dhe e disa partive tjera të cilat realisht ofrojnë disa politika inovative, edhe diskurs-tri politik, edhe çështje të cilat mund të duken sekundare, por janë shumë të rëndësishme, që janë të faktuara edhe në programet politike të këtyre partive dhe kjo është pozitive, po them prapë, sepse derim tani ka pasur një pozicion binar, do më thënë një pozicion ose të mbështesë është njërën ose tjerë. Konsideroj se kësaj radhe dalja e qytetarëve shqiptarë në zgjedhje do tjetë më e madhe për shkak të këti numri
të madh të ofertave politike, pavarësisht bloqeve që ekzistojnë në skenën politike opozitare. Pse nuk u bë bashkimi apo pse nuk u bë bashkëpunimi, unë pak a shumë e kam qartë, do më thënë, sepse bëhet fjalë për gardë politike. Për shtypja ime është personale, do më thënë, ajo që ka mundur ta vërej nga analiza e përdiqme që bëjmë lidhur me skenën politike, se Lëvizja Besa ka pasur një vetbesim, një vetbindje, që për mendimin tim nuk është keq, do më thënë, është e drejt legjitime e se cilit. Unë nuk e kam kuptuar, nuk e kam kuptuar edhe sot, nuk arrit të kuptoj, rikthimin në tavolinën e bisedimeve të negociatorve të LRPDSH-s, Televizijës Besa dhe përfaqësuesit të unitetit dhe, si themi, zhdukja e kësaj ideje me një takim të konvokuar dhe më pas mosdhënja e sqarimeve, pavarësisht se sqarime nga palët janë dhënë, por sqarime kanë qenë paka shumë konfuze, sepse se cila palë ka mbajtur, si thuash, pozicionet e veta, se ne juftuam vini këtu. Ky është një moment për balje, për shumë. Urdra? Ky është një moment për balje, po, po, që është tuar, zoti Kasami, që nuk është për balje. Po, e thash, edhe nga aspekti komunikologjik, edhe nga aspekti mediatik, do të ishte mirë që këto dilema qytetari shqiptar t'i heqë, sepse nuk është mirë që të shkojnë zgjedhje me dilema. Ajo që është pra që mbetet në skenën opozitare shqiptare, pra nuk është bërë nami, pse nuk është bërë bashkimi. Do t'ishte mirë që kishte pasur bashkëpunim opozitar edhe për arsyen e mos coptimit të votës shqiptare, pra grumbullimit të votës opozitare shqiptare, sepse konsideroj se çështje programore, pra nuk ka pasur, as çështje edhe kuadrovike nuk ka pasur, do më thënë, si çështje të cilat mund të ishin problematike, me gjitha të është drejt e çdo subjekti politik të merë vendimet që i ka marë. Lëvizja Besa në bashkëpunim me RDK-n. Vetë fakti që ju në hyrje të misionit, do më thënë, nuk mund të gjindëshit se është RDK-ja Fadil Zendelit, a fo Vesel Mehmetit, dhe kjo nuk është keqë, po në ndodhë të gjithve, sepse bëhet fjalë për një kakofoni të spektrit politik shqipta. Po, qartë. Tu kemi dhe një deklaratë të zotit Kasami, ku thotë se ne nuk i bashkojmë liderat e partive politike, por ne kemi bërë aliancë me popullin, dhe i cili punaja për krahje të fuqishme, dhe kjo ishte një porosi direkte nda jush, zotit Sela, në një pyetje ku pse nuk u bë bashkimi opozitar dhe pse nuk u takuat. Aliancën me si popullit... Si do ta kuptoni ju këta? Aliancën me popullit gjithë e kemi ndorë. Sepse tani, prandaj ka subjekte politike, ka fushate, ka gjitha. Aliancën me popullit do vi dita, do e shohim aliancën më datë 11 tetor. Tani, unë nuk duhet merem me këto klishet politike, të cilet kërë unë për të dukë atraktiv këtu në emision, që edhe për të bë fushat, për jemi për të analizu edhe për të ju përgjith asaj pjesës tonë që jemi. Realisht, unë me të vërtet e kam vështirë kur flasim për temën e bashkëpunimit opozitar, sepse nga ana ime personale nuk ka pas as seder, as ndonjë dëshirë për të qenë lideri kësaj opozite, sepse kam vlerësuar që lider kjo opozit duhet ketë aq sa ka parti brenda për brenda. Dhe unë në çdo moment e kam trajtuar njëtë kryetarin tim, edhe do të them e kam trajtuar si kryetar edhe Vesel Mehmetin dhe vazhdoi të trajtoj ashtu siç e trajtoi kryetar edhe Gzim Ostrenin. Dhe vazhdoj e tratoj dhe është reciproke kjo çështje. Do të thonë s'ka pas punë. Pse Feri foli për a kanë qenë problemet programore? Jo as pak sepse s'kemi ardhur deri atje, realisht. A ka qenë problemet listave? Jo as pak sepse edhe atje s'kemi ardhur. Pashka se janë munduar gjatë kohë që ta nxjerrin se gjoja problemi janë listat për treguar, ku diun, për të na nxirr më tepër imazhin para shqiptarëve, sepse kur shqiptarët shohin që këto subjekte politike bën betejë kush është i pari për ty në listë, natyrisht që këtu ai s'ka faj që të merri natë, sepse problemet e shqiptarëve nuk janë emrat e deputetëve, nuk janë a do të marrim 29 kësaj radhe, a do të marrim 25 deputet. Sepse vlersoj që sa më tepër deputet që ka pas BDI-a me ritëm të njëjtë progresiv,
janë shtu edhe problemet e shqiptarve të cilët i kam pas. Më tepër probleme kam pas tani kur kishte 29 deputet shqiptarë, se sa më herët kur kishte 25 deputet shqiptarë. Dhe thot, ndaj, dërhyjë në parë, dhe më thot, to janë ato momente kur ne mund të përballemi me njëri tjetër. Nuk është që s'kemi dalë në debate dhe unë kërkoj hasë në vështirësi, sepse gazetarët në pyshin, po pse pranoni që dilni bashkë në Prishtinë, ose në Tiranë, dhe nuk pranoni që dilni bashkë në mediumët këtu gjanë. Unë kam qenë i hapur, për çdo debat, edhe në Prishtinë, por edhe këtu në Shkup, edhe me blokun politik opozitar, edhe me Zotin Kasani. Edhe në tentativat e Prishtinës dhe Tiranës nuk arritët që ti konsolidoni, ti harmonizoni ato qëndrime, ato pjesë që janë pi via e kuqe ndërmjet Lëvizjes Besa dhe Lëvizjes Nuk ka vit kuqe. Po çfarë është? E them me shumë bindje, nuk ka pas vit kuqe kur nga ana jon. Via e kuqe ka qenë Lëvizjes Besa për krimin e saj fatkeqësisht, po e them tani. Meqë po hym shumë kjo temë. Ne kemi tema tjera që ar diskutojmë. U përmend këtu, domethënë që është normale sepse është punë fundit politik dhe është betejë politike dhe gjithë secili ka drejtën e qendrimeve tyre. Do nuk aludoj këtu që tu amar drejtën që të bëjnë lojën e politike që duen të bëjnë ata. Ku kemi qenë ne të ndjeshëm dhe kuna kanë gudit? Lëviza për reformën Partia Demokratike Shqiptare nuk ka bërë lojra politike as pak me temën e bashkëpunimit opozitar. Ne nuk kemi qenë dhe nuk kemi të interesuar për të bërë një grup parlamentar dhe për të bërë faktor politik. Sepse, duke njës nga unë si kryetar, unë kam qenë deputet, jam edhe kryetar komune, jam funksioner, i shok vështirësit me cilat përbalësh edhe në këtë nivel të pushtetit, që quhet ekzekutiv, po që realisht është shumë i centralizuar, dhe ne kemi qenë të interesuar për legjitimitet. Dhe sot e kësaj dite ne jemi të interesuar për legjitimitet. Dhe në emën të këti principi dhe parimi kemi qenë të hapur dhe bashkëpunus me çdo subjekt politik opozitar. Në ndërkohë që si duket, Lëvizja Besa është interesuar për të marrë 2 ose 3 deputet edhe do t'jetë e kënaqur. Mësoj që problemet të cilët i kanë shqiptarët nuk presin eksperimente dhe lëvizje tjera politike të cilët do të marrin tani 2-3 që nesër t'i bëjnë 4-5 dhe këtë jo të kalojnë edhe një 2 dekada dhe ne për sërit i kemi të njëtat problemet thelluar akoma më tepër. Nuk e di sa janë të vetëdijshëm me numrin e shqiptarëve të ri të cilët i lëshojnë qytetet dhe trojet e tyre. Do të thonë janë mos them 10 ramira, por me siguri ka shku numri 100 ramira vetëm 3 të cilët i lëshojnë. Dhe ne nuk kemi kohë për të bërë lojra politike. Dhe kur s'kemi bërë lojra politike? As në Prishtinë kemi bërë lojra politike, as në çdo bisedim tjetër që jam bërë, nuk kemi bërë lojra politike. Ne kemi qenë ashtë hapur kur kanë edhe persona tret, të cilët kam dashë që ta bëjnë bashkëpunimin opozitar, ju kam thënë urdhnoni, e ke mandatin prej meje si kryetar partie, bëj aty. Pa asnjë problem. Apo, vetëm tregoni se cilët janë gjërat të cilët duhet të diskutoj. Realisht, një pjesë madhe, falni, të debatit do duhet ta zhvillojnë fundit edhe gazetarët, edhe analistët, edhe opinion bërësit. Falë, unë jam lodhur gjatë kohë duke dëgjuar vetëm terme ridefinimi dhe debate politike të tipit e përmendi këty këtë fjalë, përmendja i atë fjalë, se në fundit gjithë platformat politike kanë bënë me një tip ridefinimi. Apo. Hajtë të hymë temës se çfarë ka ridefinimi brenda. Dhe kur vjen marrëveshja ridefinimi, çfarë ka antarësimi i Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian? Kjo s'është ridefinim dhe unë s'kam as pak pse e diskutoj këtë çështje me Zotin Kasan ose me Lëvizjen Besa. Sepse s'ka shqiptar që nuk është për antarësimin e Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Apo. Qose duhet flasim për ridefinim, duhet flasim për ndryshimet kushtetuese. Aleanca për shqiptarët, Lëvizja për Reforma, RDK-ja dhe Uniteti tani më, ne jemi të përcaktuar qartë për çfarë, për çfarë koncepti. Me hapur azi e kemi thënë, shtet binacional. Ne nuk themi që marrëveshjen e orës ditën ta bëjnë këta, do dim neve të tjerë ta bëjmë, sepse këta e kemi pravuar dikur si PDSH-n. Hym 2006 në principin që jas ditën tot me ta implementojnë marrëveshjen e orës, do ta bëjmë ne, nuk shkon. Po. Do duhet të ridefinohen gjërat, dakor? Po konkretisht me çfarë? Dhe ne në platformë dhe në program sakti kemi të shkruar ato gjëra. Mu vjen mirë kur shoh që edhe ekspertët e ekonomistë tani thonë që ndarja e buxhetit duhet bërë me prerje lokale. Ekspertët më të mirë ekonomisë shqiptare. Dhe thonë që thimi i TVSH-s duhet bëhet në përpjestim me
konsumin të cilin e kanë qytetarët. Këtë e kemi në platformë politike, me si Lëvizje për Reforma dhe Alianca për Shqiptarët. Për të arritur gjithë kjo, zoti Sela, apo historia ka dëshmuar se me sistemin proporcional, ndarja e votës shkon në favor të partive të mëdha. Dhe pikrish këtu e kisha dhe unë qëllimin t'ju pyes, sepse bashkimi bën fuqin, apo, dhe si një trupi për bashkët opozitar, ndoshta do të kishit arritur më tepër të korni sukses në këtë cikël zgjedhor që të mund t'i realizoni edhe ato që i keni në platformën tuaj, shtetin binacional apo reformat në kushtetut, gjithashtu duhet të ketë numër deputetësh, po edhe koalicione me partitë në partit Macedonase, pra, koalicionimet pas zgjedhore e tjere tjere. Nuk është i mekanizmi se koalicionet me partit... Po qëfar, duhet të ketë disponim? Nga të gjitha palet duhet të ketë disponim? Unë duhet disponimin e shqiptarve. Të gjitha palet që bëjnë një koalicion qeveritar? Jo. Unë duhet disponimin e shqiptarve të legjitimuar me vot ditën e zgjedhjeve, dhe pasta e leanza për shqiptarët në ebën të kësaj vote unifikon spektrin politik shqiptar, sepse nuk duhet të mvaren ardhmëria e fëmijëve ton nga dëshira e mirë ose e keqe e subjekteve politike Maqedonisë. Harrojeni këtë. Njëtë si me temën e gjuhës, është merë, që me temën e gjuhës merët këtë unë, lësë dhe mëja thot do e avancoj, dhe thot është një soj si që shkruan marveshin e orit, dhe definicioni i gjuhës shqipe, marveshin e orit është definicioni i gjuhës shqipe që është përdorë mbretrinë sërbë, kratë i Slovene, askun nuk i thuet gjuhë shqipe, me premisa që këtë definicion, cilë është qëllimi, unë si pushtetar po the Maqedonës, dhe qofse do kisha këtë definicion, do punoje që shqiptarët bien poshtë 20%, duke asimiluar, duke mos quar investime, duke mos pas perspektive ekonomike, që të ndodhe që përdo sot që t'ikin rinia, duke stimuluar dhe element kriminel, po, në përshdo qytet, në mënyrë që rinia thot, këtu s'ka hajrë mu, ne po ikin. Dhe prandaj them, kjo tem nuk mundën ne të presim shqiptarët, të drejtat nuk dhurohen, realizohen, kur realizohen, në momentin që është vetëdijsuar ai popull dhe në përmjet votimit të platformës politike, të subjektit politik që ne prezentojmë, atëherë faktikisht kjo është ajo që kërkojnë shqiptarët. Dhe kjo duhet të jetë, nuk është gjë e cila duhet bëhet objekt kompromisi. Sepse ne nuk përkërkojmë t'ju marrim diçka Maqedonës, ve duhet të realizojmë vetveten. Si shqiptar, të realizojmë gjuhën shqipe dhe jo të na japë dikush gjuhën shqipe. Me idenë që dikush përzihet në gjuhën shqipe, dakord jam unë, okay. Po e lejon e Zaevin dhe Gruevskin që të përzihet në debatin e gjuhës shqipe. Ama dhe unë njëtë do të përzihem në debatin e emrit të shtetit. Pse atër ata duhet meren me çështje identitet? Në mënyrë të njëjtë edhe unë do të përzihem në debatin e gjuhës tyre. A është gjuhë maqedone apo është gjuhë të cilën flasin 50% e popullatës dhe që ngjan me bullgarishtën për shemb? Apo s'ma merr këtë dot këtë drejt. Me që ato po përzihen me gjuhën tim, për gjuhën të cilën ne gjithë së bashku e flasim. Apo thot, ka verdikt dhe vullnet, dhe seriozitet dhe strategji se si do arrihet. Ka edhe një precedent tjetër, shumë i rëndësishëm. Dy, po them. Precedenti i parë 25 vjeçar që çdo qeverisje ka një alat shqiptar brenda. Apo. Kjo s'është me ligj, po është precedent i krijuar. Dhe ky precedent do të thotë që po mund të ketë momente kur s'do të ketë alat shqiptar brenda në qeveri dhe nuk do të ketë qeveri derisa nuk merremi vesh për këtë çështje. Të cilët unë ne shpesh themi do jenë kushte dhe jo kërkesë, apo. Ka një precedent tjetër shumë të rëndësishëm të krijuar në vitin 2006-2008 që e përmend. Që PDSH-ja u bë pjesë e qeverisë pa legitimitet dhe në 2008-ën u kriju një precedent shumë i rëndësishëm që fituesi hyn qeveri. Apo. Po fituesi edhe nuk hyn qeveri, ashtu kot, siç ka hyrë Alia Meti nga 2008-a deri sot. Dhe as pak nuk ka qenë serioz me premtimet që u ka dhënë shqiptarë. 2008-ën premton 100.000 vende pune për shqiptar. Një po marr, as po merrem me gjuhën, apo. Se gjuhën në çdo cikël zgjedhor e përmend, thotë ky do të jetë mandati, e tha edhe para ca ditësh. Në të cilën do të implementohet gjuha shqipe. Nuk bëhet gjuha shqipe dhe asgjë me Bashkimin Demokratik për Integrim dhe Malia Metë. Nga në tjetër, qëllimi shumë mirë, tha Safiri. Nuk mund qëllim politik tjetë ta fitojnë BDI-n e para, sepse duke thënë këtë deklaratë bën diçka shumë të fortë. Së është e fortë. Subjektet politike vlejnë atë sa kanë votues. Dhe unë presë që BDI-a kësaj radhe jo tjetë e para. BDI-a kësaj radhe duhet të jetë subjekti i tretë politik. Dhe kështu do të ndodhë. Të jeni të bindur për këtë.
E dyta. Kje është oponenti juaj me këtë garë zgjedhore? Oponenti jonë në këtë garë zgjedhore... Sepse ju tani jeni përbal një bloku opozitar, lërë, mendoj me Besën dhe me RDK-n e Fadil Zendelit, dhe Partinë Demokratike Shqiptare, pra si opozit parlamentare, dhe Bashkimin Demokratik për Integrim si parti në qeveri. Për sëri insistoj, nuk i logarisim si oponent, po i logarisim, këtë unë, si pjesmarës të një gare në të cilën duhet marim më të e për vota. Po nuk duhet të apërdor këta, oponenti reali uni, politik, jam bloku politik më që duhet, me këto duhet përbalëmi. Apo? Këtyre duhem të marim legitimitetin nga duart, jo për ti, këtë unë, që ju themi që u fituam, po për ti bë fitimtare dhe ata gjithë së bashku. Shu e kuptojmë neve politikë. Apo? Tani, normale është që brënda, për brënda koalicionit, sepse kjo është e pa kuptimit, këtë unë, do dalim, dhe kjo ka të bëjmë e debat, pyetjen që e bën ju. Ta është këtu s'jemi në koalicion dhe këtu themi mos merimi me opozitën, merimi me atë tjetrin. Në momentin që s'jemi me një blok politik, jemi kundështar politik, dakord? Po kundështar politik në platforma dhe në ide. Po nga nga tjetër kemi shumë gjërat për bashta në qofë se me gjithmonë të kam. Gjithë. Kemi shumë gjërat për bashka sepse gjithë thonë dhe e bëjmë Shqipën zyrtare në gjithë shtetin. Apo? Për mua kjo është një element i mjaftushëm që nesër shpresoj që të fitojmë dhe të ju themi hajde të bëhemi bashkë në Itryes në emën të kësaj gjuhë shqipe, zyrtare. Për të reguar që nuk e kemi qëllimin për të marrë pushtet dhe për të bëhë ministrë. Ne jemi të gatshëm të andajmë pushtetin me gjithë subjektet politike parlamentare shqiptare që do të marrin deputet, në qofë se ne fitojmë legitimitetin, po fillimisht bëhen ndryshimet kushtetuese dhe pastaj s'ka problem, gjithë do jemi bashkë në qeveri. Që të implementojmë të njëjtët. Atëre, Sefer, sa mund të jenë reale të gjithë këto, apo vetëm do mbesi një dëshirë utopike e opozitës? Zotë Sela tha që çështja e ridefinimit që e ka Besa është, do më thënë, kërkesë politike, në fakt edhe të gjitha partit politike shqiptare, ne që meremi edhe Zotë Sela prej pas viteve 90-a aktivisht, jo aktivisht, pasivisht me politike, din që çështja e statusit politik dhe juridik të shqiptarëve është kruciale, është nuk mund të jetë gjuha shqipe një çështje pavarësisht që ju e përmendët në kontekstin që të jetë një temë e cila do t'i bashkojë në një Tryezë pasi politike shqiptare, por çështja e domethënë reformimit juridik kushtetues të shtetit. Shqiptarët me kushtetutën e vitit 1974 fituan statusin e cunguar të kompsis, i cili ishte termi shpikur në drejtën ndërkombëtare që nuk ekziston në asnjë vend tjetër. Ishte ideja që të cungohet e drejta e shtetformësis apo e kombit shtetformues në ish shtetin e Republikës Federative Jugoslave, pra konkretisht për shqiptarët e Maqedonisë dhe domethënë për shqiptarët e ish atëherë krainës sot Republika e Kosovës, sepse statusi i juridik i Republikës Kosovës ishte i tillë. Në vitin 91 me ndryshimet kushtetuese, çfarë fituan shqiptarët? Pavarësisht se ajo kushtetutë nuk u votua nga deputetët shqiptarë, u duar trokit nga një pjesë e tyre, është çështje e te kaluar, e absorbuar. Po, jo, është rëndësishme shumë, se ishim prezent dhe në një farë mënyre... Bën të amnestojmë, se përseritet, përseri gabimi, falë që ndëryra. Jo, ishim prezent dhe legjitimun. Ideja është kjo që çfarë fituan? Fituan statusin e nacionalitetit. Term prapi shpikur nga Lubomir Frçkovski, Vlado Popovski dhe Indjeri Lazar Kitanovski, tre hartusit e kushtetutës PAK. Vlado Popovski të sot thot që ka qenë atëherë për iden e kushtetutës qytetare, po çështë e vërteta edhe një pjesë radikale e LSDM-s, në kryer me Blagoje Anxhiskën dhe disa tjerë, nuk kam pranuar modelin qytetar të kushtetutës. Shqiptarët vazhdimisht edhe PDSH-ja, ka qenë Zotë Sela, vazhdimisht edhe kryetari PDSH-s Arber Xhaferi, e kanë definuar kushtetutën si generatori krizës me shumë të drejtë për shkak se
pushtetuta i cungonte, i kufizonte të drejtat kolektive, nuk po flasim për të drejtat individuale, që t'jemi të qarë, dhe më thënë të drejtat qytetare, për arsimim, për punësim, për drejtën e jetës, banimit e kështu më radhë. Flasim për të drejtat kolektive që reflektojnë identitetin kombëtar, pra etnik, identitetin kulturor, gjysor e kështu më radhë. U bë lufta, u bë marrëveshja e Ohrit, u bën negociata të shumta, u bë koalicioni midis dy partive fituese të atëhershme LSDM-s dhe BD-s, dhe shqiptarët me çfarë statusi mbetën? Mbetën me statusin e bashkësisë. Jo pjesë të popullit. Jo, flas në aspektin e të drejtave kolektive, sepse preambulla i definon si pjesë të popullit shqiptar, njësoj si që definon për shembull boshnjakët ose vlehët. Jo për të replikuar, po për të sqaruar për opinionin se, do më thënë, edhe programi i Levizjes për reforma PDSH, fatkeqësisht ju do të sqaroni sepse është këtu, flet për bashkësi nacionale. Do më thënë, piksynimi i lirë PDSH-s do tjetë realizimi në shkallë sa më të lartë i barazis së qytetarve, që është në regull, dhe bashkësive nacionale. Ndërsa më pas, thoni që lirë PDSH do të këmgull që Maqedonia të përkufizohet si shtetë binacional i Maqedonasve dhe i Shqiptarëve, dhe në fund angazhoni për një kushtetut që do të garantoj barazin e plot nacionale dhe qytetare. Ne kuptojmë të gjithë idejen thelpsore se lirë PDSH-ja, si edhe gjitha subjektet politike shqiptare, angazhojnë për barazi juridiko kushtetuse. Do më thonë, ka të bëjmë ndryshimin direkt se si do të duke në kushtetut. Po, të preambullës. Por në asë një moment nuk përmend për shemull që Maqedonia të përkufizohet si shtetë binacional i kombit Maqedonas dhe i kombit Shqiptar, që përmendimin tim do të ishte definim më i sakt juridik kushtetus. Sepse edhe në marveshën që e keni me unitetin, flitet për ky koalicion, pra do të ketë për bazë këto pikat e platformës, dhe para është barazia e plot e dy bashkësive etnike më të mëdha në vend. Jo vetëm për zotin Sela. Unë mendoj që partitë politike shqiptare... Nuk e keni platformën aty, nësa... E kam marveshën që keni arritur me unitet. Dakor. Gjërat, marveshja... Po, edhe kam edhe programin e Levizjes. Ne kemi platformën. Po. Platforma Aleancës për Shqiptarët, në të cilën e kemë mënyrë taksative të theksuar, të thotë që ne përcaktohemi për shtetë binacional, dhe edhe ndryshimën dhe preambullë se si do të dukësh. Do thënë, jo si tani që është, kërdim, kombëve i Maqedonë, gjithë që numrojnë gjithë etnitetet të cilët numrojnë atje si 5 kombëve, po e kemi, do thënë, është në faqen zyrtare, reforma PDSH.com, aty mund të shojnë gjithë, e kemi, jo është aty platforma dhe të shifni cilë është. Ndërsa, sa i përket, dokumenti që kemi firmosur me unitetën, normal, do thënë, kjo është në dy pjesë. Është marveshja, thonë që ne përcaktohemi për platformë për bashkët, që duhet bëjmë platformën e për bashkët, dhe këty pastaj, që unë minun ato procesin e besin. Që ta përfunde i den. Pjesëmarja, dhe më thamë, oke, se më pysi, ta bëndë sjaroj për ta. Vetëm ta sjaroj, pastaj ju do keni drejten e përgjigje. Mendoj se partitë opozitare, ju konkretisht, nuk duhet flasin asë në dokumentat këtila, si që është programi i Levizjes, ose edhe marveshje, nuk duhet flasin për statusin e shqiptarve si një loj bashkësie, si një loj komuniteti, sepse komunitet mund tjetë, kuedion, një grup i qytetarve, një grup sociali, cili realizon të drejta të ndryshme sociale, po jo të drejta kombëtare. Unë e kuptoj për shembull BDI-n, Aliametin... Në falë, për ku e keni marë programin e Levizjes? Më thëmë, është programi prej veçfaqes tuaj. është platforma. Në qofë se do e mërshit platformën, është një dokument më i madhë se kaqë. Po. U këti, ndoshtë të një keni marë. Dhe në platformë është në sakt e definuar një gjithë tjë. Dhe ne do dalim edhe me dokument. Si është definuar, sakt? Më thëmë, Maqedonia përkufizohet si shtetë binacional i Maqedonasve dhe i Shqiptarëve. Ndoshta, përkufizohet si shtetë binacional i Maqedonasve dhe i Shqiptarëve. Do të fillimin e keni, piksionimi i lirë PDSH-s do tjetë realizimi i barazisë e qytetarëve, që është në regull, dhe bashkësive nacionale.
Kjo që jo që më pengon mua personalisht, flas diskursit politik shqiptar duhet t'i mungoj ky, domethënë ky formulim se shqiptarët një herë për gjithmonë duhet ta kuptojnë, edhe ata që do të votojnë nesër që nuk duhet që të angazhohen për këtë status, domethënë për statusin e komunitetit ose bashkësisë që ja garanton marrëveshja e Ohrit rrjedhimisht edhe kushtetuta Republikës Maqedonisë, e cila derivon nga ne, për ajo kufizimi, marveshje. Jo, mund tjetë kom, si thani ju, mund tjetë popuj, aty dhe më thonë mund kapemi për terminologjia sa të duash. Por, kur në preambull... Jo, për të asëruar për mirë, dakord, po edhe unë pikërisht këta duat bëj. Por, në preambull, kur e thua që Maqedonia është shtet i Maqedonasve dhe i Shqiptarve, ose e kundërve, sak definohet se cila është ajo se ku kanë munduar. Unë jam shumë dakord me pjesën hyrësit të cilën e bëret të kësaj teme. Dhënë, gjithçka që është vepruar ndër vite, është që shqiptarët mos kenë tapi këtu. Të jenë përkohshëm dhe prandaj e thash me atë definicionin, por gjuhës këtë qëllim kanë ato. Që vazhdimisht një ditë mos e kemi edhe këtë drejtë. Dhe prandaj ne synojmë dhe themi shtet binacional. Dhe as pak shtet qytetar, siç propozojnë disa tjerë. Po, më thënë, ne... Edhe njëri nga partneret e koalicion, Uniteti, Partia Uniteti ka... modelin qytetar. Kam, këtu ne kemi sjell barazia e plotë e dy parësive etnike më të mëdha në vend. Nuk bëhet fjalë për koncept qytetar dhe platforma do të jetë aleancë për shqiptarët. Mendoj që ju si opozitë, lejo atë të sqaroj raportet me partnerin ton të koalicionit dhe partnerët ton të koalicionit. Këtu keni marrëveshje e cila fillimisht bëhet marrëveshja se për çfarë do merremi vesh dhe është platforma, është pjesëmarrja në zgjedhje, bashkërendimi i aktiviteteve, kurzim, që është kusht, kurzim për pjesëmarrjen qeveri. Krejt është të qartë. Ashtu, domethënë nuk hyen qeveri derisa platforma nuk bëhen ndryshimet kushtetuese dhe ligjore dhe formimi një këshilli mbikëqyrës për qeverisje të mirë që është pikë shtuar nga Uniteti, po them. Nga ana tjetër, këto janë parimet bazë për cilën merremi vesh ne. Dhe nuk është dokument i përfunduar, nuk është dokument i përfunduar, sepse dokumenti i përfunduar do tjetë në momentin që ne dalim në fushat me këtë platformë. Dhe platforma janë, dhe më thonë, nuk bëhet fjalë më për koncept qytetar, Alianca për Shqiptarët ka konceptin e shtetit binacional. Se si definohet, është çështje tjetër, por një gjë është e rëndësishme. Shqiptarët në Maqedoni do të definohen njësoj si definohen edhe maqedonësit. Në qoftë se ato do të definohen kom, edhe ne do të definohemi kom. Në qoftë se do duhet ngelim, ku e di unë, pa kombi Maqedonas dhe kombi Shqiptar, do të jenë të dyja nuk duhet e. Dhe nuk do të ketë pjesë të popullit, ose nuk do të ketë këtu, dhe më thonë, sa do pak dalime. Nuk do të ketë distinkcion. Nuk do të ketë dalime në dërmjet dy kombëve të cilit, realisht. Në fundit, nësë kam drejten që t'i bëj kombi Maqedonas, si duhet t'a bëjmë vetën ato. Realisht, stabilitetin e shtetit, varet nga këto dy kombë. Dhe këto dy kombe duhet të jenë bartësit të sovranitetit të shtetit. Apo, platformën realisht dhe ato finesat nuk e kanë bënë si kryetar partije, janë marë ekspert të kësaj çështje, më thënë, me platformën, natyrisht që jemi këshilluar dhe unë kam fut konceptet e mija se si mendoj që duhet jetë regulluar Maqedonia në të ardhmen. Kjo nuk është platformës. Platforma është dokument, programi i platforma është dokument i cili ka diku 20 faqe, ndërsa programi me siguri do të ketë mbi 100 faqe. Esenca është e qartë, po ajo ne bëhet një paralelizëm qytetar. Çdo shtet në Evropë është shtet qytetar. Realisht tani. Po ka karakteristika kolektive, edhe drejta qytetare nuk janë ekskluzive me ato etnike. Këto janë drejta individuale, ne gjithë kemi drejt. Punë, ajër të pastër, shtetë ligjor, qeverisje të mirë, të në drejtat individuale, edhe drejtat kolektive. Drejtat kolektive, këtu favorizohet një grup etnik, grupi Maqedon, pra në fillimet e 90-ave përdoreshte termi i para 90-ave popull shtetë formus, se popull të formëshin shtetë, dishë Jugoslavi, edhe terminologia politike ishte popull shtetë formus, bashkësi nacionale, nëse mendohet dhja, është që të rëgjohë, nëse mendojt grupet etnike, të dhja, që të rëgjohë. Dhe në të kanë as pak, për ambull, për shimë. Po, ne nëse flasim për drejtat kolektive, duhet, aty është ajo barazia, ku shqiptarët nuk duhet bëhet distinkcion, nuk duhet thuhet se gjua Maqedonë e gjuhë zyrtare në tanë teritorin, a gjua Shqipe, nivel lokal është aty ku janë bëj 20%. E treta, nuk besoj unë se këtu, edhe ma naivi, politikanë Maqedonë mendojnë se me
ulljen e numrit të përqindjes dhe të mundet, nuk shkojnë, se ato gjithë mund të ashtu të bëjnë edhe me qeverisjen. Bëmëroja 2011 në kishtë 6, sa deputet kishtë? 63-4. Po nuk bëni qeveri. 2014 në mundesht edhe me gromin të bëni qeveri, po nuk bëni. Jo, ato zë... Albert, ato s'duan të bëjnë ndarjen, sepse realisht ishë procesi ndarjes. Jo, se me u boha, jo atër ose ndrojtë, kushtetut ose ndajet. Ashtu që një kvantum... Ashtu që shqiptarve nuk u kanoset asë një rezik. Ja, ja, ja. Qovë se për një prejdu saktuar nuk hynë në tjeveri. Kjo është e sinë. Jo, ja, që kom dilemë se... Dhe na vjen mirë se këtë standart të një shumë subjekte politike. Prandi nuk duhet t'i dramatizojmë sendet. Nuk duhet dramatizojnë sendet. Edhe pse është? Ama këtu do floskula e më përdojrë për në dhejtës. Dhe bjere numri deputetve 27, 25, dhe bim në depresion. Nuk është bo gjithë unifikimi opozitës. Mun vjen keqë që nuk është bo unifikimi gjithë opozitës. Nuk kuptu kësu edhe asaj parlamentare. Sigur që dhe t'ishtë një forcë pak ma e madhe dhe t'kishtë një rezik. Dhe t'ishtë... është normal, është ma e madhe të ishte bërë. Jo e dini se me një emision... I vetëmi, dhe gjohën e kam thënë, dhe për e them përseri, i vetëmi aktor politik, i cili nuk mund të hyë në një bashkëpunim tjilë, me për dëshën e me ndu thashë që kemi ne. Ne duhet të asëqarojmë të punë zjedhe. Kërësoria... Si pasur, cila është për dëshën e vërtet atëre, ju afo... Nuk hynë atë debatën e cila është nuk synon që të rinë opozit dhe të kryoj një 70 miliona që ti mbajnë brava, po që synon që ti fitoj zgjedhët dhe nga fjallët e mdhaja të shkoj në realizim konkret. Dhe kjo ka qenë esenca e ndarës që ndodhin për dëshë. Ka qenë përcaktuse, dhe më thonë kjo ide. Hajde, unë realisht u lodha më si politikant flasë dhe t'ju rak shpatullat shqiptarve që hajtë se do bëhet mirë, sepse kure din që me... Kryetarin aktual për dëshërë se din që nuk do arrishmë fitore, mund duket jo e moralshmi që të vazhdimisht i gënjesh njërzit. Dhe kjo ka qenë esenca e ndarës. Po e ime ishte se t'ishte bo unifikimi plot, dhe t'ishte ma mirë. Po gjithsesi duhet përshëndetë qdo levizje që nënkupton tre subjekte politike shqiptare, nënshkru një platformë, është era, jo era, unë gëdhja ka ndodhë. Nuk ka ndodhë. Nëse ajo përfundon me një platformë për bashkët, edhe ajo është për të përshëndetë. E dyta prej, në 11 detor, nuk ka parti, asë pozitare, asë opozitare, atë ditë përcaktojt ku shkuasht. Unë e kuptoj nevojën për legjitimim, është ajo nevojë e cila, se nuk është ki cikli parë, po asë është cikli fundit, ashtu që s'duhet të dramatizojmë, që është cikl, prandaj është demokraci kjo, në basë qdo cikli ka cikl, si pas vlesimeve të meja ki cikli, ndër me këti cikli e cikli të arshën për vjullet nuk do tjetë e plot, 4 veçare. Ajo është mendimi im, në një emision do të bisedojmë edhe për atë. Unë nuk dusha të koncentrojmë ke këto tema, si pas me, për këto tema, ka nevoj, pavarësi se jeni konkurent, nuk jeni oponent, jeni konkurent, se konkuronit një të atë vota. Ta shu paretitën konkurente dhe prej subjekteve, jo Shqipë folë, se për le ato që flasin Shqipë. Gjithë jenë konkurent për një të atë vota, synën. Për mu është me rëndësia me ndonë ju se do të nëzirë një ma shumë votuzë. Se ne kemi një ramje shumë të madhe, numrit votuzëve prej nëllëjtës, ajo është si rezultat i dëshprimit në sistemin. Do me thonë, shqiptarët, vite me rathë e hupin besimin se në vërmje këti sistem... Për një honën e daljes në zjedhje e keni fjallë. Po, e kam. Do me thonë, prej nëllëjtës është në ramje. Nëllëjtën kom qënë student, kom u thu 600 km, kom mërtë, kom votu. Ta është besoj se në tralë ato që kanë motiv, me drejt, që ta bëjnë atë punë, a me ndo, a e jonë një prej sunimeve tuja, ato votu cilët nuk dalin, unë e di se RDK-ja ka pas një sunim tyjë në zgjedhjet parlamentare, për ato lokale, ato kanë qenë një prej targetave të se partije politike. E dyta, a do të hyni më në detalje dhe për ato pjesët tjera, cilët nuk e nënkuptojnë shtetin binacional, ose të qenën e shqiptarve, popull, shtetëformus, se për atë temë, mendoj se dhe bisedojmë këtë mujnë që vjenë, për mu, gjithësi do të parashtrojmë pytjet, se gjithë do të përmendin atë temë, se të ne është moderne, kur një parecitit dhe kun, gjithë në ndonjë një formë e përmendin, ma mundot më interesonë gjithësi edhe modeli si mendoni se e bëhet, a mendoni se ka atmosferë, jo vetëm për Palja Macedone, po të edhe të partnerët të ndërkomtar, që të hyet në atë fazë. Unë nuk jam skeptik se s'mundet, asë shumë optimist se mundet, me thonë, ju sigurisht e keni vlerësua, e keni analizu kërë e keni paracitat,
Po mu më interesojnë këto tema tjera, cilat në ngutojnë ekonomin, po, bashkëqeverisjen, po, se atë bashkë edhe të fjalimi, e dëgjove të fjalimi i BDI-s, i liderit BDI-s, se bashkëqeverisje do të ketë konsenzuale. Se s'kishte deri tash. Ato në duhet se një kryetari një partije që ka nga 14 vite, po flas nga 2 vite qeverisë, duhet dalë dhe t'jape llogari fillimisht. Jo tregoj se si do bëhet nesër. Gjithsesi do jetë obligim, po. Jo, e kuptoj. Po gjithsesi do jetë obligim. Duhet ta bëjmë ndarjen, ajo është gënjeshtër, mos e dëgjoni. Gjithsesi do jetë obligimi i opozitës. Është dy fytyrësi dhe shumë fytyrësi pastaj. Edhe ju e keni konkurrent. Nuk sot do ja del një pyetje shumë direkte. Se duhet ju besoj elektorati sepse aty dushë edhe aty dushë edhe të vit. Domethënë disa çështje janë çështje të cilat nuk bëhen si subjekte politike. Ato bëhen si zonë politike, si gjithë shqiptarët mund të arrijnë deri te ai qëllim. A ka mundësi, për shembull, para ditës zgjedhjeve që subjektet politike shqiptare, se ne kemi pas një defekt mas 2006-s, se ka ekzistuar çdo rreziku, ti thuaj mos hinë qeveria, ai thotë jo dehi, se ai tjetri dehi, pavarësisht se si ka ndodhur, ku e vërteta, ne nuk mund të arrim të e vërteta pse nuk është bërë një koalicion ndërmjet ju edhe apo le pat që është i vetmi kusht i imi i lëra po dëshos ka qenë ai mekanizëm. S'ka qeverisje derisa nuk bëhen ndryshime. Do shta prandaj besa s'ka hyrë. Nuk di as mund të se kanë thënë apo. Nëse ne suni kemi arrit vërtetës për një çështje kaq bizare, sepse ju me liderin e besës nuk jeni ju ul. Ne t'i bim të vërtetës se çka ka ndodhur 2006 në vërtetë definitivisht sonte suni bim. Edhe për mua nuk është me rancia. Po, dakor, për mua është me rancia. A ka shansa, si janë, ajo shansa të reale, keni komunikim normal. Të më thuj, pres kjo pyetje e tretë vjen. Këto sende, që këto sende të vendohen si para kusht për gjithë subjektet politike shqiptare, që edhe subjektet politike maqedonianë se të jenë vetëdijshme, se me 11 dhjetor në mbrëmje nuk do të ketë ta zgjedhin ato cilën do ta marrin, pa me pastru me vetë vetën për disa çështje që për ne janë bazale. Aty është vije e kuqe. Në anë tjetër, ne... Vitali janë se bazale... Jo, e bazale, tash. Bazale. Jo, e bazale. Po ka me bazale të edhe se... Tjetër çështje është sa ne juve do t'ju përpysim, do t'ju apim në mpytje për se si me ndoni këto tema tjera t'i reguoni. Po kjo tema e parë, kjo tema kruciale, bazale, është ajo për cilën nuk ka negociata, se mund ndodhen në një ditë ato të insistojnë që të votojnë në një subjekt politik shqiptar i cili nuk i ka ato me qëllim që mos e kenë atë problem. A kuptojnë që ka duhet thonë? Në më thonë, a keni komunikim normal politik me kolegët të uj lider që diçka e tillë të mund të vendoset si para kusht se të gjithë të fjale që i ndigjova unë edhe gje, këto tema janë aty. Këto tema janë aty. Po tash nëse janë gjithë ato tema. Po ndosh pyetjet. Mbarove. Jo pak. Jo, unë kam dëgjuar, jo di shumë mirë, nuk thënë asnjë fjalë. A ka mundësi ajo të bëhet? Edhe pasti për këto tema tjera si do t'i bani, do të hapin 200 pyetje. Komunikojmë me liderët, apo pasi të bëhet kjo se ishin në pyetje. Dakor. E para punës e ke tema e sa do të nxjerrin votues, sepse kjo ishte pyetja e parë. Po. Edhe numri i votuesve ka rënë realisht sepse ne kemi tani edhe deputet diasporës. Ka edhe 10 ramira shqiptar që gënjejnë, shkoni votoni atje. Sepse atje pastaj vlen rregulli i Stalinit. Tash 5000 janë para ti. Po, lajmërohen vazhdimisht. Hyjnë numri ata janë gjithë. Ne si Lancë për shqiptarët nuk do të nxjerrim kandidat deputet diaspor, por e ftojmë diasporën që të vijë dhe të votojë këtu. Është edhe një ndër forma që diaspora të mobilizojë edhe rrethin e tyre. Jo rastësisht BDI-a, se dia keni vërejt, pa pritur shumë interes për diasporën. 12 deri 15000 votues ta do të nxjerrim atje. A deri dje i fshiu 39000. Ose 170000 i bëri me yllzi në procesin e bisedimeve marrësh në përgjithë. Pse? Po dhe ja din se diaspora është ai kontingjent votuesit i cili nuk mund shantazhohet me vend pune, nuk mund t'i blihet vota dhe pire për kundrazi. Është ai kontingjenti votuesve i cili do të mobilizojë edhe njerëz të cilët do ta dënojnë politikën e BDI-s. Ka të bëjmë atë që thash parë, BDI-a duhet t'japë llogari, pastaj të kërkojë votë. Jo të dalë me premtime të reja. Apo Atër, kjo është e shëndosh. Kjo është e shëndosh për mediumet. Edhe të bisedohet kjo çështje. Është shumë e shëndosh që të bisedohet kjo çështje. Për temën a komunikojmë ne me lider politik? Po jo përgjigjem drejt. Unë komunikime kam me liderët politik të atyre të cilët i kam në koalicion. Edhe me liderët politik tjerë të opozitës jashtë parlamentarë. Nuk komunikoj dhe s'kam komunikuar në njerë me Ali Amerin. Nuk komunikoj me Mendu Thashin prej kur është bërë ndarja
me padeshan. Dhe... Ata është një koalicion, dikush mund të komunikone me një, dikush me tjetër. Është drejta e tyre, ne nuk u përzihemi. Jo, mendoj nemën platformës. Nga anë tjetër, parimi të cilën e vendosim që është, është parim shumë publik, të cilin ne e kemi përdor, të parën me çdo komunikim që kemi pas me çdo subjekt politik. Edhe kur jemi be, për të thënë vërtetën, tre parime të tjera, liste për bashkët, platforme për bashkët, koordinim i aktiviteteve partijake për bashkëta, janë vendosur si prioritete ke vetëvendosja kur kemi qenë bisedim. Unë kam shtuar principin e katërt, mos pjesëmarrje në qeveri në qoftë se ne fitojmë zgjedhjet derisa nuk bëhen ndryshimet e nevojshme kushtetuese dhe ligjore. Don, ky ka qenë parimi që kemi vendosur dhe vazhdimisht gjën e parë që kemi diskutuar me çdo partner me cilin jemi ulur ka qenë kjo çështje. Ne nuk kemi interesuar që të krijojmë shprastira, të mbushim shprastirat që do i krijohen VMR-s ose LSDM-s. Ne jemi të interesuar për përplasuar shprastirat të cilat i kemi ne si popull, si shqiptar, dhe mendoj që duhet një moment ta testojmë veten dhe dalim dhe tregojmë që mundet edhe ndryshe. Shumë më pëlqen ideja që thuaj që mundet, nuk është e pamundur gjithçka. Dhe nëpërmjet këtij mekanizmi dhe mua vjen mirë që dëgjoj se përmendin tani shumë subjekte politike. Dikur kisha kritika nga bashkëpunëtorët që i kisha afër, mos e thuaj se shqiptarët e kanë mendën e qeveria që të marrë një vend pune. Ma kanë thënë, por unë duhet të jem serioz, dhe ne duhet të jemi serioz para shqiptarëve s'dum t'i mashtrojmë, sepse është e rrejshme. Është e rrejshme. Plus gjithë janë punë tash. Po. Po jo. Jo realisht nuk janë gjithë punë sepse ka nga ato që janë shpiti. Mendoj edhe jashtë janë punë. Mirë. Realisht nuk është. Do thonë, prandaj jemi të interesuar për këtë parim dhe këtë princip. A do të ketë tjetër gjë jashtë shqiptarisë, patriotizmit? Po. Një ndër elementet më të rëndësishëm të platformës të Aleancës për Shqiptarët është decentralizimi, mirëfillti i pushtetit dhe ndarja e buxhetit me prerje lokale. Zonat lira ekonomike të cilët ose zonat industriale që menaxhon komunat i ketë të njëjtat lehtësira tatimore, por edhe blerje dhe shitje të pronës siç janë në zonat e lira ekonomike. Se zonat e lira ekonomike janë konkurenca direkte që i bëhet një pushteti lokal, mos i varë, po thë, Kërçov, a investitorit për jashtë kur vjen, vjen për të bërë profit. Dhe i normal dhe të shkoj ke drejtoria për zonat lira ekonomike që është e pushteti qendror, dhe rezultati nga 2008-a kur janë sjellë të zonat lira ekonomike janë rreth 30.000 punësuar ose 20.000 maqedona, sa si një shqiptar. A 4 ministra ekonomie shqiptar nga 2008-a e deri sot. Më thënë, kjo është esenca e problemit. Më thënë, kuptohet, kam pas rastin kam fol, do të thonë duke nisë nga çështje sociale, nga edhe shëndetësore. Për shembull, ja po e them një që e kemi edhe në platformë. Nuk mund ngel dibra pa mjek kirurg ose ku diun internist ose neurolog, sepse neurologu dhe doktori i mirë prej dibre ka ardhur në Shkup dhe punon në Shkup. Tani në thonë edhe partia doktorëve, unë ju thash një ditë doktorëve. Po edhe jeni pak. Është mirë është që ka shumë doktor, sepse në gjën e parë që do bëjmë që këto doktorë do t'i çojmë në teren nga një muaj brenda 12 muajve, edhe do të paguhen për atë çështje, dhe do të jetë mbuluar dibra me kirurgun më të mirë të klinikës të Shkupit, po them. Mendova se do thonë cili... do të ministra. Jo, jo. Jo. I cili do të paguhet pra është shumë e rëndësishme, sepse ai edhe trajnon kuadrin i cili është nëpër provincë, po them. Apo. Duke vazhduar edhe këtë çështje tjetër shumë e rëndësishme. Ne duhet ta heqim krimin për brenda për shesheve të qyteteve. Ju shihni çfarë ndodh në zonat shqiptare. Aty shkollat ju 10 bastore. Në qendër qytetit kazino. Unë kam dalë si kryetar komune nga 2 vite, po s'jam kompetent si pushtet lokal. Kam sjell vendim të këshillit para 2 viteve që të mos ketë kazino në qendër qytetit dhe në linja erore 500 metra prej shkollave të mos ketë kazino. Po është kompetencë direkte e Ministrisë së Financave kjo punë. Dhe unë nuk kam asnjë mundësi se si t'i ndaloj. Duke marrë pushtetin qendror të njëjta do t'i ndaloj. Dikush do të thotë po jo se kjo mund të jetë mund sjellë zhvillim. Okej. Okay. Derisa po dhe let ndahet në një pjesë të qytetit, nuk kam kundër si merrni pushtetin qendror, zoti Sela, për të gjitha ato që i përmendët. Pra, fillimi shtetin binacional i dy popujve, shqiptarëve dhe maqedonasve, zyrtarizimin e gjuhës, ndryshime kushtetuese, barazi ekonomike etj etj. Atëherë ishte pyetja prej zotit Musliu, a keni biseduar me liderat e partive. Po unë po ju pyes pse duhet t'ju besoj elektorati dhe si do t'a bindni elektoratin për këtë ofertë që ju e thoni, që ju ofroni,
a keni arritur që të përçoni deri tek popullata bindjen tuaj, seriozitetin tuaj për këtë që e thoni se si do ta realizoni, sepse nuk janë gjëra që i ndëgjojmë për herë të parë. Tani, në qoftë se është ideja që ta çojmë deri në absurd këtë çështje, apo okay, mund ta bëjmë. Jo, besimi është çështje shumë delikate. Ose i beson tjetrit ose nuk i beson. Dhe unë as pak s'kam jetë që tua imponoj besimin. Apo. Në anë tjetër, edhe shpresa është një gjë e tillë. Ne jetojmë me shpresën që do të vijë nesër. Apo. E dim ne që do të vijë nesër, jo. Po kemi shpresë që e njëjta do të vijë. Apo. Në anë tjetër, shqiptarët kanë shumë shkak që mos i besojnë BDI-s. Që po e plasojnë gjithandej që, ku di unë, mund të jetë opsioni fitues, jo. Cilët janë shkaqet? Në një debat që kemi pas me zotin Ameti, po dalim kërë që u takuam po gradecëve, ka qenë shumë publike, apo? Kur përmendi legitimitetin, unë personalisht në Tryezi kam thënë, la legitimitetin në lagjen e trimave, në kumanot. Apo? Duke i parë gjithë të gjëra që ka ndodhë, duke vretur edhe mungesën e infrastrukturës, po them, jasë po e marim proceset e montuara politike, që është baza, kur nuk më siguron sigurin si qytetarë, çfarë don tjetër ti? Leje gjuhën. Ti BDI-ja nuk i ka siguru sigurinë qytetarëve shqiptar. Të gjithë. Dhe gjithë ato proceset montuara të cilët ku diun janë shumë të numërta. Dhe gjithë ato gjithat përulësi që BDI-ja e ka shfaq ndaj partnerit vetë koalicionit. Sot e kësaj ditës po zgjidhet zgjidhja si kush është fajtori kryesor për shkupin 2014. Dalë me plot fjalë dhe thotë është projekti nisur dikur, or zotni, voton për vit buxhet. I ndan miliona, qindra miliona, ti voton që ndërtohet e shkupi 2014. Dhe nga ana tjetër, bankat e shkollave, në çdo shkollë në Maqedoni, nga 30 vite flas të shqiptarët, nuk janë ndruar. Karrikët në të cilën unë nxënsi, ulën nxënsit, ose pjesën lartë e ka gjysëm, ose pjesën mbështetëse e ka gjysëm. Dhe thotë, kanë shumë shkak sepse cilin duhet ta dënoj. Apo. Dhe të votojmë pastaj konceptin dhe opcionin i cili është më serioz. Çfarë kam unë një shkak tjetër? Që të dëshmoj njerëzve që jam i gatshëm që t'i mbaj premtimet. Unë jam kryetar komunës, i Strugës. Kam premtuar disa gjëra që do ndodhin 100 ditën e parë dhe i kam bërë. Pa çka se është dashur përballë me krimin dhe me mafinë urbane. Kam premtuar edhe tjetrën, edhe ato i kam bërë. Vetëm gjë që se kam realizuar është pastrimin e plazheve nga objektet e paliqme, sepse dolën dhe gjithë parlamenti ka votuar një ndryshim ligji që të pengojnë që ta mbajë premtimin. Në thënë, kam qenë serios si kryetar komune në çdo premtim të cilin e kam dhënë. Kam thënë që nuk do të preket asnjë punësuar në administratën e komunës së Strugës për shkak përkatësisë politike të tij. Asnjë nuk është prek. Mund të ke qenë i BDI-s ose i kujdo. Edhe pse jam akuzuar për këtë çështje se gjoja ja nuk i nxjerr pi punë. Jo. Nuk kemi nxjerr asnjë shqiptar për punë, përkundrazi kemi punësuar akoma më tepër. Dhe të njëjtin premtim e kanë edhe gjithë administratat që nuk do të preken, por do t'ju kthehet dinjiteti dhe mundësia për t'u avancuar në institucionet e shtetit. Sepse nuk është zgjidhje ti ta mbash administratorin nga 4 vite në shtëpi, duke i dhënë rrokë, sepse 4 vite janë përvoja e punës që i mungon atij që të bëhet udhëheqës sektorit. Dhe të profesionalizohet në profilin e tij. Dhe nga 15.000 denar, sot mund t'i merrte 40.000 denar. Ky është ai shqiptari i cili rrin në shtëpi dhe i cili opinioni është marrë me ata. Jo, jo, duhet merresh me konceptin politik i cili e poshtron atë shumë shqiptarin e zakonshëm. Triun e shqiptarit, apo jo, fëmit tan fund fundit. Se kjo ka një simbolik shumë të keq. Gjithë ne jemi prindër. Ne i rrisi fëmit me idenë që të bëhen dikush i njëjtë. Dhe vjen Ali Ahmeti një ditë thotë e ka shkollon me sakrificë, e bën profesional. Dhe vjen Ali Ahmeti një ditë thotë bjerë thotë se unë do ta bëj parazit. Do rrinë shtëpi edhe do marrë rrok. Apo. Do thënë, si do i bindim? Po ne jemi këto që jemi. S'kemi dalë rastësisht skenën politike. Na ka njoft kur kemi qenë parlament, na njofin tani që kam një pushtet lokal dhe do na njofin nesër në qoftë se na japin legitimitet. Por veç fjalës tënë ton nuk kemi gjë tjetër. Është ndorën e tyre që zgjedhin. Atëherë me që jemi ka minutat e fundit, po. Vetëm shkurt se fes, sepse do ndesha pak edhe për listat, për kandidat, për deputet mundshëm, si flasim pak. Fen doktor dhe jo, pak për të ashtensionuar debat. Në më thënë, e përmendet shumë mirë qështjën e
administratës shtetërore, sepse ne të gjithë e dim që vota është klienteliste, partitë në pushtet bëjnë presion e kushëzojnë qytetarin me vend pune, me pozicion në administratë, kështu me ratë, midis tjera është tani BDI-ja premton që derim tani është marrë me rritjen e përfaqësimit, ndërsa tani do merret me avancimin e atyre personave të punësuar në administratë, do më thënë që të ketë një ngritje e tyre në detyrë, me që ne edhim që ka shumë institucione, unë mund të apërmend dy, për shembull Banka Popullore dhe Drejtoria e Revizionit nuk kanë asnjë udhëheqës sektori shqiptar, por ka edhe shumë institucione tjera. Çështja është kjo, zoti Sela, do të thon për t'u treguar shqiptarëve ndryshimin. Ju e thatë që nuk keni larguar asnjë punëtor nga puna në komunën e Strugës, gjë që edhe janë avancuar. Si gest politik. Do të thon emërimin e drejtorëve në shkolla dhe në departamentin komun. A keni bërë me kriter partijak dhe çështja e dytë është çështja e përgjegjësisë. Nëse do të kandidoni në zgjedhjet 11 vjetorit, do të them, a do të jeni, ju po thoni që jeni të sinqert me popullin dhe ne po e pranojmë këtë si paradigmë politike. A do të jeni të sinqert me popullin dhe të tregoni shqiptarëve që nëse kandidoni për deputet, kandidoni që të rrisni rejtingun e koalicionit, tani po themi me Unitetin dhe RDK-n, ndërkohë që do të vazhdoni edhe nëse zgjidheni deputet me, do më thënë, supozimin nëse nuk i fiton partia juaj zgjedhje, do të vazhdoni të ngelni kryetar komune dhe çështja e fundit për cilin dua me që ju thatë që nuk e keni shkruar vetë statutin, unë ju besoj se keni bërë në konsultim me ekspertët, po tu ka një nënë që përmendimin tim është kontestuos. Do më thënë, thotë që kryesia qendrore me propozim të kryetarit bën emrim të bartësve të funksioneve shtetërore. Këtë e ka një lider tjetër, Aljameti zgjedh ministrat, deputetët, kreta i zgjedh, antarët e këshillit përgjithshëm, unë nuk e kam idenë që ju dhe më thënë keni pretendime si të bëjni si ajse. Aspa. Këto tre çështje dhe më thënë që kanë të bëjnë me... Para ishte emrimin e drejtorëve dhe posteve udhëheqëse i kanë bërë me kriterë partijake. Po. Apo. A janë të gjithë të lirë apo dëshues? Tani? Po. Unë nuk e di, ato duhet deklarohen vetë. Unë ju them që nuk i kam në struktura drejtuese të partisë, sepse ai ka anë të partisë. Jo, nuk e di se unë e thash prej fillim. Jo, për duhet të treguar shqiptarëve. Jo, dakor, po. Cili është ndryshimi? Ne këtë po bëjmë. Unë nuk dua të mbjell idenë që unë kam pronë diçka. Nuk i kam pronë shqiptarët, nuk i kam pronë votuesit. Kujt un BDI-ja akoma thirrët 153.000 votues, atani është para zgjedhjeve apo. Nuk i kam pronë edhe funksioner publik. Ai ka ndruar drejtorët e shkollave, të gjithë. Pse? Sepse kishin gjeneruar borxh dhe sot e kësaj dite shkollat janë me gjirollogarit bllokuar. U mezi kam arritur që ja pestish të zhbllokoj. Dhe nuk mund të funksionoj me të njëjtat funksionerë të cilët ka funksionuar dikush i cili në ka arxhuar naft 20 milion denar, që i bje rreth 700 mijë euro, 2012-ën para se të vijë unë kryetar, dhe unë kur vijë 2013-ën, harxhoj 150.000. 2014-ën, harxhoj 120.000. Dhe unë këtu ka krim. Po që krimi është i lidhur edhe me gjykata e me gjithçka, dhe janë të mbrojtur edhe nuk procesuat asgjë, paska se çdo dokument e kanë të disponushën dhe janë dhënë. Më dhënë, çështja tjetër që kishtë bëj me... Me përgjithsinë tuaj, si kandidat për deputet. Po më thënë, nëse fitoni, nëse dilni në zgjedhje, a do të thoni shqiptarëve që unë kandidoj për deputet, edhe nëse partia juaj nuk i fiton zgjedhje, do të merë një mandatin e deputetit, apo do të bashdoni tjeni kryetarë? Sërish kryetarë. Nuk du të bëj loja me qytetarët, unë do të jem deputet. Do të jeni deputet? Po, do të jem deputet. Në deputet dhe përfaqësues i shqiptarëve në parlament. Dhe shpresoj që të fitojmë zgjedhjet dhe vetëm momentin që do të marrim një legitimitetin, një lajm. Zgjedhin se Elan lëshon komunën e Strugës. Dhe në momentin tani nxehen Strugata. Dhe në momentin shkohet vot kryetar.
Dhe në momentin që do të ketë, që të fitojmë zgjedhjet dhe do të bëhen ndryshimet kushtetuese, dikush nga ne, që jemi në aliancën për shqiptarët, s'po them që unë, duhet jetë zëvendës kryeministri i vetëm për implementimin pastaj edhe të asaj të atyre ndryshimeve kushtetuese dhe ligjore. Dhe a tjetra, kisha edhe një apo edhe kisha, një statutin që ishte. Jo, unë, kur është sjell statuti i partisë, jam pyetur, do në statut që të mbash kontroll strukturën apo do statut liberal? Unë kam thënë dua statut shumë liberal. Një ndër pikat ju me siguri e keni lexuar gjithë, me që e shoh që e keni marrë një pjesë. Ja, nuk jam analist. Unë kryetar, unë jam analist për kod. Unë kryetar partie do të jem 2 mandate maksimum. Po. Ajo. Dhe sa quhet një mandat? 4 vjet. Po, 4 vjet me një mandat të zgjedh. Unë jam zgjedh në 2015-ën, në qofse në dhjetor të 2016-ës, humb, vetëm me një vot, nga subjektet politike shqiptare, të nesërmen, kongresit do të ketë dorëheqjen tim. Në qofse më zgjedh për sëri, është që është tjetër. Qfarë do më thonë kjo? Kjo do të thotë që mandati mund tjetë edhe nga PDI-ja, edhe nga PDSH-ja, nëse keni një vot më pak. Me subjektet me cilët do garojmë, për shembull, tani, po duke në horizont që është Besa, jemi ne, Alianca për Shqiptarët është PDSH-ja dhe është BDI-ja. Po, e qartë. Gjithë se cili për këtyre që mund ketë një vot më tepër prej me, prej Aliancës për Shqiptarët, apo, unë dhe jatë dërheqë, si kryetar parti. Dhe është kongresi pastaj që mund të më zgjedhë ose nuk mund. Dhe këta e them sepse nuk du të ikë përgjithsisë. Se në fund-fundit kryetar partije është edhe përgjithsi para atyreve të cilët vinë dhe rreshtohen pasteje dhe kujtë unë bëjnë një betej politike. Për shembull, s'do të ndodhe kur që Zjadin Sjela dalë dhe thotë që s'jam më antar i Lëvizjes për Reformë. Është një serioze nda njerëzve të cilët mundohen çdo ditë dhe çdo qas të japin ndihmën. Domethënë, ai nen të cilën e thoni, edhe në qoftë se është ashtu, kur nuk do ta shfrytëzoj të drejtë. Me sonte kishim një mbledhje dhe është dhënë detyrë degve që të dalim me propozime. Ne jemi të gatshëm të përballemi me ato të cilën e problematizuam dikur. Ne nuk çdo herë kemi thënë që jemi të gatshëm të japim autonomi veprimit degve dhe degët do e kenë këto. Po, atëherë a keni zgjidhur përfundimisht dilemën se kush do garon në njësinë zgjedhore numër 6? Kush do jeti pari i dytë në njësinë zgjedhore numër 5? Realisht ne nuk i kemi zgjedhur kandidaturat akoma. Sepse në momentin që do i zgjedhim, dolën ka portale sot dhe kishin organ më i lartë, portale të punë kanë. Organ, mirë portale të ashtu. Burimin kryesor mund të bëjmë. Mirë, prandaj po them, domethënë asgjë s'është e vërtet nga ato që keni dëgjuar portale kështu gjërash. Organ më i lartë partiak është në Kuvendin Qendror. Në Kuvendin Qendror është ai i cili jep vulën përfundimtare të kandidatëve për deputetët dhe kush ku do jetë bartës. Do më thonë, nuk mund të nga tregoni asë për ju në cilën njësi zgjedhore mund të garoni? Unë jam i gatshëm që t'ju ahet dorezën për shemu liderve politikë, ku të duen ata? Po të duen në dysh, edhe Alia Meti edhe Mendu Thaqe edhe këto tjerët, unë jam i gatshëm shkojnë në dysh të nguaj. Po të duen në njësh, edhe në njësh. Po të shesh në gjosh. Edhe njësh. Me gjosh edhe Alia Meti. Edhe në njësh do të dalë. Edhe sa e në gjosh. Në qofë se duen në peshe, do shkoj edhe në peshe të konkuroj. A në qofë se janë gjashe, do jemi gatshëm në qofë se këtë leje. Ma jetë edhe Kuvendi Qendror për balëm në gjashe me gjithë këto lider politikë. Zotë Musliu, kishe diçka këtu të shtonë? Vetëm një detalj mirë, se kjo është një tendencë, si ne majmë, besoj se kjo vlen për organet partijisë. Si jo, për bartësit e funksioneve shtetërore. Që për bartësit e funksioneve shtetërore. Këtu shkronë që zjedin selat, i zjedhe ministra drejtore. Që është amazi. Kryesia qëndrore. Kryesia qëndrore me propozim të kryetarit bën e mërim. Amo ka edhe shtesat, ka edhe shtesat, sepse ja kryesia qëndrore, në qofë se se pranon. Ne një 69 të shpi. Në qofë se ne një 69 të shpi. Sepse në qofë se kryesia qëndrore se përkrakta. Këtë reksha që lejë. A do të vazhdohet aja vasë se kene... Po, s'do të shfrytëzoja, dhejtë, edhe po tjetër. Kene partizohet zdo gjo. Duhet të ndryshoni, se totalitarizit. S'du të him në atë pjesë, se këtë sigurisht në kampanjë dhe folit një parat patë. Vazhdohet aja vasë se do tjetë për ju ma i kapshëm kushtimisht, nëse fitoni zgjedhje, e do të caktoni dhe i drejtore, do tjetë ma i kapshëm dhe i drejtore, vetëm se është antari partijës të uj, ose eventualisht mund dhe një tjetër. Jemi shumë të interesuar që mos... Po pra ne këj nën duhet të iqet se këj, ose duhet në nënkuptone vetëm strukturën partijake dhe postet ministrore që të talë botën një drejtë. Albert dhe Sofia, njërë falimderit
që po nxirrni dokumenta, do të thotë që jemi subjekt politik serioz, kemi kongres, kemi statut, kemi platformë dhe gjitha, se ka subjekte politike që përmenden që sot e kësaj dite s'kan bërë kongres. Dhe shpresoj që t'ua thon dhe mos i lini rat, se është shumë e rëndësishme. Kur të vin, është shumë e rëndësishme, po, e vërtet, e vërtet. Domethënë, unë mendoj që në momentin që do të kemi të drejtën për t'i bërë këto gjëra, jemi shumë të interesuar që të marrim edhe ekspertë. Jo rastisht e kemi titulluar edhe kongresin rrugës së Arbrit. Arben Xhaferi, kur në momentin që morë një qeverisje, angazhoj edhe ekspertë për ministra. Dhe vejove të mushtar partijak. Ne jemi shumë të interesuar që ta bëjmë të gjë. Njerëz të cilët janë të dëshmuar profesionet e tyre duhet të jenë pjesë të ekzekutivit. Njerëz ekspert. Politika pastaj ka të bëjë me një dimension tjetër. Që të rekom qëllim, se nuk është ngjimja e shqiptarëve vetëm me çështjen e gjuhës. Ngjimja e shqiptarëve është edhe me do zgjedhje kadrovike, edhe me do shqetësime që shqiptarët i kanë pikrisht edhe me kuadrë shqiptare. Ajo me kuadrë, do me thonë gjithësht kjo pjesë e politikës. Unë nuk du që atim në atë pjesë, platformën zbesoj se një muje gjithë ka akone, për këtë tema dhe i besedojmë. E përmene këtë nënë, është paradoksale për mund përmene në drejtorë. Ministra që në personën politikë të në botën, po ma që një pike sekretari shtetënorë, ministri, dhe të jenë profesionerë. Edhe drejtorë, nuk mund në të lejojmë ma dimirë. 7-6 në basë sistemit meritokracisë. Nuk mund të jenë në dine 6-7 kur jemi ke kjo temi. A, unë mund të ju them që disa drejtorë që janë sot struk shkollave, dhe i shofish në kampanjen lokale të kundër kandidati tim të atërshëm që ka qenë fotografuar. Sot janë drejtorë. Oke. Nuk shofë të keqin tu. Pa janë të mirë. Po, mire. Nga që janë mirë janë drejtorë. Ndryshë nuk dhe ishi. Dhe unë nuk mund të largohem larg mentalitetit politik të krijuar gjatë viteve këtu. Sepse kësaj, dhe normal është e vështirë menaxhueshme kjo çështje që unë s'kam bërë akmarrje politike, që kam bërë avancim, sepse vazhdimisht jam akuzuar nga ana tjetër me drejt antarët partijak të partisë son, thonë, po ne kur shkojmë dhe paraqitemi në konkursin e një motër medicinale ose në një doktor në spitalin e Strugës, thonë a kenë libres partijak. Dhe është e vështirë që ti të gjindësh dhe të mbajsh standarde dhe kritere në këtë ambient pistë politik të krijuar ndër vit. Por prandaj themi ne do jemi ndryshe. Dhe kuptohet, nuk mund të bëhet shkputja komplet ndryshe. Po më mirë, dhe shumë më mirë se sa kjo aktualja po, do t'je. Për të i sigurojë të qëtarë. Zotë Sela, jemi në minutat e fundit të debatit, nëse nuk u arritë veç më një koalicionin para zgjedhor, mund pritet ndo një koalicion pas zgjedhor, apo që ndronim basësaj që tha Zoti Ostreni, pra kryetari i unitetit, që koalicionimet pas zgjedhore mund tjetë koalicionet e nderësh. Me cilën parti politike shqiptare do të kishin mundur të koaliciononi? Për qëfar? Pas zgjedhjeve. Për qëfar? Për qeveri. Se këtu është prandaj pyetja. Unë e thash edhe në fillim dhe po e them. Si jemi të interesuar për qeveri? Ne jemi të interesuar për legitimitet. Në emën të këti legitimiteti jemi të gatshëm. Atëherë, për legitimitet, me cilën parti do kishit? Me gjithë partit politike shqiptare që do të kenë deputet në parlament. Vetëm letë më japin të drejtën shqiptare që unë, në ora 9 mbrëmje, kur do 10 deri diku rezultati, ose 10, të dalë dhe t'ju them, ftoj filan lider dhe opcion politik, filan lider dhe opcion politik që do të zgjedhin, që do të kenë deputet në parlament, në një takim të përbashkët të gjithë subjekteve politike që ndërtojmë dhe të merim e veshtë bashkë për ndryshimet që duhet të asjellim shqiptarë. Kjo është qëllimi jonë. Ndërsa, kombinatorika për të bë koalicion me një subjekt ose me një subjekt tjetër politik për të në qeveri, levizja për reforma për dëshën nuk do të bëj kur. Në qofë se fitojmë, ne jemi të gatshëm të imledhim gjithë shqiptarët që të përballemi ashtu si shduhet me blokun politikë Maqedonës, që ti heqim ato definicione fyrse, ose me ile, të cile duhet bëhen, dhe pjesë të, më thamë, kjo do të ishte një moment shumë i rëndësishëm dhe i mirë, që njëre për gjithmonë të vendohen urat e komunikimit ndërmjet subjekteve politike shqiptare, kjo është shumë e nevojshme, insistoj, është shumë e nevojshme. Ashtu, lideret politikë takohen.
Më mirë të takojmë publikisht dhe në të mirë të shqiptarëve, se sa takojmë fshehurazi, si deri sot, dhe në të keqet shqiptarëve. Që i bëjnë konkurencë njëri tjetëri se kush do hyjë në qeveri, a realisht të dyja në qeveri. Mendo tha që tha me një deputet do hyjë në qeveri, nuk gënjeu. A i veta është deputet. A i veta është qeveri, është. S'kan qenë të tjerët, pa i vetë në qeveri ka qenë. Apo? Dhe prandaj, ne jemi të interesuar që të unifikojmë dhe jo të plotësojmë, e thash parë, shprastira që do t'i krijohen LSDM-s ose VMRO DPMNE-s. Qartë. Këtu unë po e përmbyll këtë debat, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj dhe ju, zoti Sela, aq më tepër në këtë ditë, ndoshta për ju shumë të rëndësishme, sepse është 1 nëntori, unë kuptova se sot keni ditëlindjen. Falenderoj. Ju urojmë fillimisht shumë shëndet, jetë gjatësi dhe pastaj suksesin të gjitha synimet tuaja si politikan. Ndërkohë të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Shihemi argumentin e radhës të martën e ardhshme me kolegun tim Fatos Musliu, ndërkohë që ju vazhdoni të qëndroni, sepse më njëherë pas siglës për mbyllje të debatit, kemi lajmet e fundit të ditës. Mirëmbrëmje.